years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did. You were strong and I was not. My illusion, my mistake. I was careless, I forgot I did. And now, when all is done, there is nothing to say. You have gone out so effortlessly. You have won, you can go ahead. Tell them all I know now. Shout it from the rooftops. Write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All the scars are open. Tell them what I hope would be impossible. Embarrassing me on your own, you can go ahead. Tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skylight. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hope would be impossible. Sonet i po kënduan djemë, merë një ajer tjetër, ndryshe, transformohesh. Duart Rogini janë shumë të mirë, po ndonjëherë ja komplikojnë jetën këtyre këngëtarëve këtu. Më duhet ta them këtë se nuk arrin të dëgjojnë ritmin, nga që ju bëheni më të fortë sa vetë ritmi këngës. Kjo ka të mirat, po ka edhe ca disavantazhe të vogla, që nuk e di se sa kuptohen në publik. Të dëgjojmë Pandin të parin. Pandi? Aldo, ti zbëre gjë tjetër vetë se vijove ritualin e prezantimeve të tua pozitive. Edhe në një gabim i vogël, në një moment kur të tradhtoj zëri, nuk e hiq as pak vlerat e interpretimit tënd. Dhe ka gjë shumë pozitive, me sa më kujtohesh nga kohët e gjeniut, ty s'ka ndryshuar as pak zëri. Unë me zi presë që ti të kualifikohesh dhe të vazhdosh me ritualin e ngritjes së sonit në padjeshk. Tuna, Aldo, teksa fillove të interpretosh, unë sinqerisht mendova që po dëgjoj James, versionin e James Arthur. Megjithatë, në versionin paksa të përhumbur, unë besoj shumë ty, edhe mendoj që ti mund ta sillje edhe në versionin më superior se sa vetë James Arthur. Më munguan disa ndoshta improvizime, lule që mund të jepni një originalitet kësaj performancës. Kështu që shpresoj në performanca tjera do të kesh kujdes i të pikë. Alban? Aldo, atje, në radhë parë, zgjedhja e këngës ishte shumë e bukur, ishte një këngë e thjeshtë, por shumë këngë e bukur. Unë e vlerësoj shumë si këngë, sepse shumë e ndjerë. Por në gjithë në kohë, është edhe vështirë për të kunduar, sepse ka vështirësi me frymarrjen, me fjalë, të jep shumë pak hapësirë. Performanca ishte e ndjerë mbi të gjitha. Nga Aldo, ajo rëshkitja e zërit vjen sepse është për një këshillë të vogël që unë do doja gjithmonë t'ia jepja Aldos, që të ketë më pak frikë dhe më shumë guxim dhe besim tek vetja. Këtë duhet ta ketë sa herë që të dalin skenë, ti harroj absolutisht ato mendimet dhe komplekset që ka për performancën apo për këngën apo dyshimet që mund të ketë. Por këtë e them sepse pritshmëritë nga publiku dhe nga unë për ty janë shumë të mëdha, prandaj dhe merrem me detajet e vogla me ty, gjithsesi ishte një performancë pozitive dhe ja dolem band. Soni me padurim për të radhëm. Jepi.
Dua të them që Aldo mos u mërzi, sepse Aldo vet nga natyra shumë perfekcionist, i ka ndodhur Robbie Williams në një koncert mjaft të madh në stadium që i ka ikur zërin në notat lart, i ka ndodhur shumë këngëtarve, i ka ndodhur Celine Dion, i ka ndodhur Whitney Houston, më ka ndodhur mua, kështu që mos e çaj kokën fare për këtë gjë. Do doja thoja që Aldo vazhdon dhe konfirmon që është një artist që ka premisa të mëdha. Sot ishte një ndër performancat e tua më të bukura. Duke lënë më një anë fare, për mua është e pallogarishme ajo rrëshqitja e zërit, është diçka që ndodh, janë emocionet, këta sido që të jetë nga java në javë kanë presionin e igarës, janë në një moshë që janë paksa të rinj dhe jo gjithmonë e suportojnë presionin e garës. Megjithatë, do doja që publiku ta votoj Aldon, sepse është një artist me përmisa të mëdha. Ti Aldo, mirë undjeve me këtë këngë? Shumë mirë undjeva, sepse ka qenë dëshira ime për të marrë këtë këngë. X hapsir Aldo, ja ku e keni kodin për ta votuar, keni dhe numrat e telefonit në dispozicion. Votojeni, jepni mendimet tuaj edhe në faqen tonë të Facebook X Factor Albania. Gjithashtu klikoni këto performanca edhe në YouTube. Edhe ata shohin se ku janë me klikimet tuaja, me që nuk kanë akses në votat e publikut. Forca, puno shumë fort, miru takofshin në fund të mbrëmjes.